Presidente shikues nderuar, jemi në emisionin që i kushtojmë zgjedhjeve prezidenciale në Shtetet Bashkuara të Amerikës, janë më 3 në dorë 2020. Gjatë këtyre kohëve që nuk kemi takuar së bashku me të dy të ftuarit, ka patur edhe ndryshime, ka patur zhvillime ndryshme, aktivitete, dhe shumë pyetje të tjera të cilat mendojnë që gjatë bisedës do të marrin përgjigje. Kam të ftuar profesor Luk Junçën, i cili është pozicionuar në këto zgjedhje me kandidatin president Joe Biden. Zotë Junça, mirë se ke ardhur. Mirë se gjeta, faleminderit. Gjithashtu këtu në krahun e djathtë, shikues nderuar, e kam prezantuar më parë, është aktivisti i njohur tashmë këtu në komunitet, Valentin Lumaj, i cili është pozicionuar, është shumë aktiv, ka marrë pjesë shumë aktivitete duke bërë fushat pro Donald Trumpit. Mirë se ke ardhur. Mirë se gjeta, faleminderit. Do ishte mirë fillimisht të dim aktualisht, jo për kuriozitet, por edhe për një informacion. Sondazhet aktuale, çfarë thonë? Po, faleminderit për pyetjen. Falenderoj zoti Ganivila për këtë mundësi që po na jep që të shprehim mendimin tonë, që sadopak të ndihmojmë në pjekjen e mendimit të shikuesve tuaj, të shqiptarëve që na ndjekin në për cilën anë politike duan të vendosin, për Joe Biden apo për Donald Trump. Unë mendoj se Amerika i ka gjitha mundësit, i ka shansit të njëherë që të rri në rrugën e saj të sigurt, si shteti fuqishëm kapitalist me ekonomi të fuqishme, si ekonomia më e fuqishme në botë ekonomike, ose ka dhe rrugën tjetër që mund të shkoj drejt të majtës radikale me ato politikat socialiste të zhvillimit. Sot në sidomos në politikën amerikane, veçanërisht në shtresat e partisë demokratike, ekzistojnë forca, jo vetëm në politikë, por edhe në mediat, në mainstream media, edhe në Silicon Valley, që janë gjithë ato arkitektë e teknologjisë, ekzistojnë forca të fuqishme që kërkojnë të kontrollojnë krejt njerëzimin, kërkojnë që ta zhvendosin Amerikën drejt një rendi tjetër, jo të këti rendi që gëzojmë sot, por drejt socializmit, që gjithë të dimë se socializmi është vetëm një hap drejt komunizmit ose totalitarizmit. Nuk do të them me frikë të se je përshkojmë në një shtetë totalitarist, por socializmi është në mes këtyre dyjave. Prandaj, Amerika e ka rastin që të bjerë në këtë humnerë, ose të dalë jashtë në këtë humnerë, dhe unë iftoj gjithë shqiptarët, ata që në ndjekin, që të votojnë Donald Trump, ajo është përmendim të mshpresa e Amerikës për të mbajt në këtë rrugë të zhvillimit të mall ekonomik të Amerikës. Të kthehemi tek sondazhet. Unë nuk jam një partizan ose një preferues i mallit sondazheve. Historia, sidomos vitet e fundit, ka treguar që ato nuk janë sakta. Këtu kemi 4 vite më parë sondazhet treguan të kundërt në asaj që ndodhi, një kohë që në Michigan, edhe në Amerikë, sondazhet treguan fituese kandidatin Hillary Clinton. Votimet treguan të kundërtën, fitoi Donald Trump bindshëm. Dhe e njëjta gjë po ndodh sot. Nuk jam në koherencë me rezultatin e exit polls të këtyre polls today, por me sa di, gjithmonë sipas medjave, mainstream media, në përgjithësi gjitha mediat raportojnë se kandidati Biden është në avantazh. Një fakt tjetër që më çudit është se po të shohim në websajtin e kandidatit Biden, shohim këtu në Michigan, ai tekson se kandidati presidenti Trump është një pikë përpara. Pra, ky është realiteti. Mainstream media thotë që kandidati Biden është me 8 pikë përpara. Vetë Biden thotë që është presidenti Trump është 1 pikë përpara. Pra kjo është një e pavërtetë e madhe që ne është në lëkundje, që ne nuk e dimë të vërtetën, por do presim 3 nëntorin, ajo është vendimtarja. Unë e kam perceptimin tëmë, unë e kam shpresën tëmë se edhe entuziasm se Trump do të fitoj këtë edhe Michiganin edhe Amerikën. Janë, këtë e kam tek binja e me vjen për iksaj se popullësia Amerikanë është polarizur shumë. Në vitin sidomos në 10 vitet e fundit, qysh me Obamën edhe me
ende Donald Trump është polarizuar shumë, njerëzit kanë frikë. Sot ekzistojnë këto metoda që po deklarohesh në Facebook ose në rrjetet sociale ose kudo, po ta vendosësh një sign për shtëpisë me keje, po je në një punë zyrtare diku, këto njerëz po i largojnë prej punës, pra njerëz frigohen, të shfaqen. Prandaj po këto exit polls që po këto sondazhet janë vetëm me më shumë militantë, se njerëzit nuk duan të shprehen. Arsyet janë shumë ndryshme. Kryesore është se nuk duan të rrezikojnë vendet e punës ose biznesin, edhe një restorant, një pronar biznesi nuk guxon të vendosë një logo ose një sign të kandidatit që preferon, për arsye se ka probleme me pjesëmarrjen në restorant me njerëzit, edhe arsye të ndryshme. Prandaj kjo ka ardhur nga ky polarizim. Me këtë do të them se siç thot presidenti Trump, është silent majority. Ata janë shtresa që ne nuk e dimë ala se nuk shprehet. Aty është shtresa, domethënë, edhe e Partisë Republikane, edhe presidenti Trump, që këto njerëz po presin momentin që të votojnë edhe të shprehen për Partinë Republikane, edhe besojmë që presidenti Trump e ka fituar këtë zgjedhje. Faleminderit zoti Valentin Lumaj. Urdhoni zoti Luk. Këto zgjedhjet 2020 mendoj se janë zgjedhje historike, shumë interesante, por edhe ndryshe nga zgjedhjet tjera. Jemi në mes të pandemisë COVID-19 dhe votimi ka filluar shumë herët, si asnjë herë më parë, një javë para zgjedhjeve, që sot jemi një javë larg nga zgjedhjet, kanë votuar më tepër se 60 milion njerëz në Amerikë dhe pritet që të votojnë më tepër se 160 milion. Herën e fundit në 2016 ishin vetëm 137 milion votues. Mendoj se ky është një avantazh shumë i madh numri i votuesve për demokratët. Arsyeja është se në Amerikë të regjistruar si demokrat apo republikan ka shumë më shumë demokrat. Dhe mendoj se kjo do të jetë një gjë shumë pozitive për kandidatin Biden. So, përket sondazheve, nuk e di se sa mund të besohen këto sondazhe, sepse në 2016 në sondazhet të tregonin se Hillary Clinton do të fitoj zgjedhjet me lehtësi, dhe ajo nuk doli. Por prapë kësa e radhe e njajta gjë ndodhë. Sondazhet tregonin se kandidati demokrat Biden ka një avantazh shumë të madhë dhe pritet që të fitoj këto zgjedhje, me gjithë se që thash nuk është të sigurt. Amerika është ndarë në shtetet blue dhe në shtetet e kuqe, si thonë, red and blue states. Një 20 shtete janë të sigurta që do të votojnë për Trump. Po thuj, po atë shtete janë sigurta se do të votojnë për Biden. Atëherë, betejë është me këto shtetet e levizshme, që herë levizin në anën demokrate, herë levizin në anën republikane. Dhe në këto shtete, është aty ku bëhet betejë në mes dy kandidatëve. Nëse i shohim lajmet, e shohim se Trump, Biden, kandidatët që janë për vice president, po thuaj çdo ditë janë në Ohio, në Florida, në Michigan, në Pennsylvania, në Wisconsin. Pra këto janë ato shtetet e levizshme apo siç quhen këtu swing states. Në numrat e sotëm që i kam parë, nga këto 10 shtete që konsiderohen swing states, në shumicën e tyre udhëheq Biden. Por në disa udhëheq edhe Trump, por me numra shumë më të vegjël. Për shembull në Ohio Trump është para me 1.8%, kurse në Iowa me 0.1%. Por në shtetet që duhet të fitoj Trump nëse do të fitoj zgjedhjet, si për shembull në Michigan, Wisconsin, Pennsylvania, këtu udhëheq Biden me 7%, 6%, do me thanë me një përqindje shumë të lartë. Kurse po ashtu në Florida, Arizona dhe North Carolina udhëheq po ashtu Biden, por me numra më të vegjël, 2%, 4%, 3%.
Çka ka ndodhë në këto zgjedhje është se edhe disa shtete që historikisht kanë kenë shtetet kuqe apo republikane, si Texasi dhe Georgia, kësa i rale janë bërë swing states, pra ulhec Trumpi, por me ma pak se 1%. Ashtu që nëse sondazhet janë korekte, e jo si herën e fundin në 2016, mendoj se fitoria e Biden është e sigurt dhe nuk do t'jetë as afër me tre nëndor, po do të fitoj Biden. Por, ashtu menduam edhe para 4 vitesh dhe nuk doli ashtu. Prandaj, unë mendoj se këto janë korekte, por e kam edhe atë pjesën që më thotë se mund mos tjetë ashtu. Mund të dalin sikur në 2016-ën. Unë kam kenë në disa vende ruralet Michiganit para pak ditve, për shembull në Monroe, Michigan, aty nuk shesh shenja të Biden askun. Krejt janë për Trump. Prandaj, nuk e di, janë çdo që është e mundshme. Mendoj se do të jetë shumë afër, do të jetë shumë interesant dhe ai që të ketë më shumë vota le të fitoj. Mund të ndërhyj? Urdhë. Po unë ftoj profesor Lukën që të jetë më i përcaktuar në këtë debat. Bien si i pavarur, por sot unë nuk jam i pavarur, sot kam votuar dhe kam votuar për kandidatin demokrat. Okej, të përthënë që i përpasuës po në dregu. Edhe arsyja kryesore që kam votuar për te, është arsyja që kam votuar edhe për Republikanin Bob Dole para shumë vitesh, edhe për John McCain në vitin 2008, arsyja ka kenë se këta kanë qenë suportuesit kryesor të çështjes shqiptare dhe çështjes së Kosovës, janë persona që kanë një merit shumë të madhe dhe vota ime nuk mund të shkojë kujt tjetër përpos atyre që na kanë ndihmuar në kohët më të vështira të çështjes sonë kombëtare. Unë përgëzoj për votimet sot, për votimin, urime. Faleminderit. Unë ju referova debatit të kaluam që u prezantova si pavarur, por bjen keq që nuk kam punu mjaftueshëm me të këty për Republikan, por ke votu për Demokrat, por... Do të bësh autokritik. Si do të qoftë? Do të bësh autokritik, dhe i të s'ke punuar mirë, pra... Po, pranoj kritikën. Kampi Trumpit do të punuar akoma më mirë. Unë nuk jam krejt të akord me fjallën e Lukës, që mund tjetë ose shi ose deal. Unë e kam... Unë i jap zero besim sondajëve, sepse historikisht vitë e fund kanë provu të kundërtën, janë indikatorët të tjerë që bëjnë perceptimin se kush fiton. Me këtë duhet të them që është entuziazmi, po qifsh këto mitingjet e Donald Trump, është një entuziazmi dhe jashtë zakonshëm. Njerëzit vrapojnë të shohin 30,000 vetë, kushe në mitingjet e kandidatit Biden janë 20 vetë, të i përfshi edhe gazetartë, edhe shërbimin sekret, do të temë që presidenti Trump akoma prodhon frymë. Frymë është ajo që i thith njerëzit drejt liderit. Kandidati Biden është nga ona e frymës ka vdekë, pavarësisht është njeri gjallë. Kjo pushat e kandidati Biden më duke sikur është ultimi lam të mirësh në politikë, a i përfalet me gjithë simpatizantës ti në gjithë Amerikën, por shansit e ti për fitu, si mas kësaj, janë shumë të vogla. U kthehemi sondazheve për sëri, nëse i shohim ata numrat zakonisht janë korrekt, por me të vërtet Trumpi ka kenë një kandidat ndryshe prej tjerëve, po historikisht sondazhet kanë qenë të sakta, por jo në 2016-ën. Dhe mu më duhet pak, s'paku deri dikun t'ju besoj këtyre. Janë disa numra që janë vazhdimisht të njajtë. Trumpi nuk ka mundi të kaloj numrin 43%, atë se ka numrin e njërzve që aprovojnë punën që ban ai si prezident. Aty ka mbet edhe numri i suportuosve, numri i votuosve. Pra, janë disa numra që të regojnë se ai nuk mund të arris 8% a 9% që duhet me pas për të fituar zgjedhjet. Se në Amerikë, e dim se ne flasim për partinë demokratike dhe partinë republikane, po janë edhe partitë vogla që shpeshherë luajnë rol kyç. Dhe kemi shumë president që janë zgjedh për arsye se ka kenë ajo partia e tretë që ka marrë numër të madh votash. Kësaj rallet nuk do e kemi këtë.
Me gjithë se herën e fundit një 6 milion vota i kanë marë partia Green Party dhe Libertarian Party. Po kësaj radhe me qka komparon kanë një support matë vogël. Por me dasht me fitua, me 43% supportuesve, me i dhan shansë a Trumpin me fitua, duhet këto parti tjenë matë dopta. Pra nuk do të marra i një ndim si për shembull, presidenti Wilson, që ne përmendim shumë, një president që ka banë shumë për shqiptarët, në zgjedhjet e vitit 1912, ka fitua për arsye të kandidatit të tretë. Ai ka fitua zgjedhjet me 41.7%, ashtu diçka. Ose në vitin 1992, pak më afër, presidenti Clinton, po ashtu një president shumë i rëndësishëm për çështjen shqiptare, për shqiptarët, i ka fitua zgjedhjet me 43%. Sepse në shumica e mbajnë mend, shumica shqeqësve mbajnë mend në zgjedhjet e 92-shit, ras për onë nga shteti Texas, i ka marrë shumë vota George Bushit të parë, dhe Clintoni fiton. Sikur republikanët të ishin bashkë në atë rast, do të fitonin me siguri, do të fitonin ato zgjedhje në vitin 1992. Por edhe në vitin 2000, Ralph Nader i Green Party ka marrë mase 3 milion vota dhe ka dëmtuar shumë Al Gore dhe i ka dhënë zgjedhjet kandidatit republikan George W. Bush. Ashtu edhe në 2016 kanë luajë rol, por kësaj here nuk do të luajnë rol, ashtu që mendoj se limitohet ose zvoglohet shansa që Trump të fitoj me atë mbështetje sa ka ai. Këto informacionet e të kaluame që ish 100 vjet më parë ose 20 vjet më parë nuk kanë ndonjë rol, ndonjë efekt të këto zgjedhje, as nuk janë as kurfar indikacionit se çfarë ndodh me 3 nëntor të shtëpi. Çka ka ndodhur para 8 vitesh? Rusia ka ndodhur para 4 vitesh. Më përpara, ke kemi pas dy politikanë që kanë kandiduar. Sot ose para 4 vitesh edhe këto zgjedhje kemi një politikan të karrierës dhe një biznesmen, një populist që vjen nga bota e biznesit, nga shoqëria civile, që nuk ka pas bindje të përcaktuar, por në një moment caktuar është angazhuar në Partinë Republikane dhe kandidon sot për president pas 4 vitesh prapë. Kjo është një rësi. Kjo e ndryshon, e përmbys krejt që ka ndodhur përpara. E para. E dyta është silent majority. E thash një herë. Njerëzit sot janë të friksuar, sot nuk shprehen, sot shprehen vetëm militantët, shprehem unë, shprehesh ti. Por ato që janë në punë shtetërore, në punë publike, ato nuk shprehen, edhe zëni tyne do tjetë vetëmtar. Këto numrat e këtyre rrjeteve sociale apo të gazetave apo të të medjave janë zero, pasi janë të kontrolluara, të manipuluara dhe nuk thonë, këta janë për të kriju një konfuzion, për të dhënë një drejtim njerëzve sikur ky po fiton ose për tjetri, po faktikisht janë të manipuluara. Unë kështu besoj, edhe kështu ka kënë para 4 vjeç edhe besoj që kështu do të jetë edhe këtë vit. Do na falni zoti Junçaj, me ju zoti Lumaj, do të kalojmë në publicitet. Shikues nderuar, kthehemi pas pak.